Njerëzit, varësisht nga njohuria që e kanë për një gjë, aq janë të gatshëm edhe të kujdesen për të apo të braktisin. Dhe sa më pak dituri që kemi për rrezikun që na kanoset, aq më të guximshëm do të jemi në kuptimin negativ përballë këtij rreziku. Prandaj fëmiu i cili nuk e din rrezikun e rrymës, është i gatshëm dhe i guximshëm që të futë gishtrinë e tij të njom të butë në rrymë. Edhe pse aty ka mundësitet vdekja e tij. Duke u ngrit, duke u rrit, duke u vedisu, duke kuptuar rrezikun e kësaj rryme, e këtij burimi vdekjeprues, fillon të largohet, e të largohet, e të largohet shumë larg prej tij. Në këtë kontekst mund të përmendim edhe kur flasim për rrezikun e braktisjes së namazit. Po ta dini njerëzit se çfarë rreziku u kanoset atyre në braktisjen e faljes së pesë kohëve. Jam i bindur se nuk do të braktisin kur namazin e tyre. Jam i bindur se do të pritnin kohën e namazit me mallëngjim, me përmallim, me kujdesin më të madh. Do të shikonin me 10 herë në orë për shikuar se a thua vallu, a fru koha, a erdhi koha. Nga se e din se çfarë rreziku u kanoset në qoftë se nuk e respektojnë dhe nuk e përfillin këtë urdhën hyjnor, këtë urdhër të madh të Allahut Azogjel, këtë praktik dhe këtë veprim të shenjt, i cili me plot të drejt dietarët e renditën pas besimit në Allahun e madhnuar. Rreziku i braktisjes së namazit është shumë dimensional dhe është i shumëllojshëm. Mirë, po mjafton që të përmendim se shkaku kryesor që njerëzit i shpijen në zjarrin e xhehenimit është braktisja e namazit. Prandaj edhe në pyetjen që do të bëhet ma seleke kum fi sakar, çfarë u solli juve në xhehenem? Çfarë u solli juve në këtë zjarr të rrap? Në këtë zjarë të dhimshëm, në këto mundime, cëla do tjetë përgjët jyna? Do të thonë, lem në kun minë musallin. Nuk u falshim, nuk ishim gata që falshim. Po të mos ishte rreziku i braktisë namazit, përveç se, në atë që ajë që e braktisë namazin, do të rinjallet në shoqërin e njerëzën më të këqi ditën e gjykimit, do tjetë i klasifikuar në listat i kriminelve, më katarve të mdhej, të cilët, provokuan dhe thithën hidhrimin e Allahu të baraka o tala. Po të mos ishte në braktisën e namazit asë një rëzik tjetër, përveç rëzikut të asaj që djetarët e kanë kontestuar sa a thu valë kë njeri ka më besim në zemën ti apo nuk ka, do të mjafton të alarm për besimtarin se është në një rëzik shumë të madhë. Prandaj, nuk duhet të mjaftohemi me fjallet se e di që nuk po bëj mirë dhe me kaq të përfundon i tër kapitulli i braktisjes e namazit. Nuk duhet që të përfundojmë me fjallet do të bëj dhe me tër këtë të përfundojmë kapitullin e braktisjes e namazit, por duhet që të njihemi përsa afërmi me këto rreziqe, të kujdesim, t'ja kemi friken atyre kërcnimeve hyjnore me cilat Allahu Xhallahu Ala na ka kërcnuar në qoftë se braktisim namazin. Kur e kemi parasysh se porosia e fundit me cilën ka vdek Muhammedi sallallahu alaihi wasallam në moment të fund të vdekjes së tij, thashte as-sala, vdiq o umeti Muhammedit, vdiq pejgamberi i juaj duke ju thënë namazin mos e braktisni. Andaj a ka rrezik më të madh se testamentin përfundimtar, këshillën përfundimtare duke i dalë shpirti së bashku me shpirtin e tij dolën edhe këto fjalë: o pasuesit e mi, o ju që keni thënë la ilaha illallah, namazi, mos e braktisni namazin.